E këtemi sot dhe të flasim për politikën, për protestën e opozitës, rrugën drejt të zgjedhjeve dhe zhvillimet e fundit, është bashkuar me në studio Lisandër Hoxha, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Lisandër, shumë faleminderit që jemi ne kënaqësi. Faleminderit shumë për ftesën. Mirë, kurioziteti të gjithëve besoj ka të bëjë me protestën e nesërme, çfarë do të realizohet nesër në aspektin e qëllimit politik dhe të organizimit konkret protestës, çfarë do të presim mbrëmjen e nesërme? Qytetarët presin ndërheqjen e Tiranës dhe krijimin e kushteve për qeverinë teknike, që të gjitha palët, kur të hynë zgjedhjet, kanë garanci të procesit zgjedhor. Është e vërtetuar tashmë që Rama është një hajdut zgjedhësh, nuk flas për raportet, po flas për qindra skandale që nga 2013-a kur ka marrë pushtetin dhe shtodhe këto të fundit, jo Bildi që nxori skandal të madh, akoma s'ka njëri në burg për këtë punë. Jo kodi zgjedhor quhet kinezëri nga Rama. Dhe pavarësisht se ka të shkruar të zezën mbi të bardhë që nuk lejohet të shpërblesh me para 3 muaj para zgjedhjeve askënd, ai përbëri premtimin për rritjen e pagave, rriti pensionet në mënyrë abuzive, shpërbleu gjoja për tërmetin që ishin të gjitha para për votën, përfshiu grupet kriminale, një pjesë e cilave ishin investitor strategjik. Pra Rama ka humbur besimin politik, qytetar, demokratik për të menaxhuar procesin e zgjedhjeve. Do duhet që palët të gjejmë një konsensus politik, siç është Maqedonia e Veriut, për shembull, një shembull i mirë për të ndjekur. Ndodhi tranzicioni i pushtetit sepse qytetarët votuan VMNRO, DPMNE-n dhe hoqën të majtët nga pushteti përmes një qeverie teknike dhe besuan gjitha palët e zgjedhjeve. Ka ardhur momenti që edhe në Shqipëri të kthehemi shtetin ligjor në shinat e kushtetueshmërisë dhe të heqim dorë nga kjo lloj sjellje politike e cila në fund ditës ka prodhuar drama për këtë vend. Mjaft më janë lodhur qytetarët shqiptar, duan një politik tjetër, kanë nevojë për ndryshim, dhe sigurisht duan këto kushte përpara. Se e takon aspektit politik do të jetë edhe një sprov force për opozitën. Unë mendoj që pranje numrave nesër ne sprovën e forcës e kishim kur ishim në sulm total. Asnjë forcë politike nuk do rezistonte dot nëse do të përballej me situata që është përballur Partia Demokratike këto 2 vite e gjysëm. Mos harroni që ne hymë zgjedhje pa logo, pa simbole, pa infrastrukturën zgjedhore, pa parat që jep Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Hymë dhe na u mohuan fletën e votimit, emri kryetarit të koalicionit. Pra, unë them, nuk do kalonte dot asnjë forcë politike sprovën që kaloi Partia Demokratike. Kjo është sprovë për qytetarët, nuk është për Partinë Demokratike. Dhe protesta është protest e qytetarëve, se nuk mjaftojnë anëtarët e një partie për të mbushur një shesh, në mënyrë që të kërkohen realizimi i kësaj të drejte, që është absolutisht Rama ka humbur legitimitetin qeverisës për shkak të mega korrupsionit që ka kapur përditshmërinë e shqiptarëve. Jeta është bërë e vështirë në Shqipëri. Është bërë e vështirë në mënyrë artificiale, sepse parat të cilat mlidhen si taksa nga qytetarët shkojnë absolutisht në xhepat e tyre. Parat që Europa dërgon për fermerët, cilët janë në krizë shumë të thellë, ka rënë prodhimi aq keq këtë vend sa i shikoni vetë çmimet e bylmetit të nën produkteve. Është katastrofike gjendja. Shkojnë vila, shkojnë rezorte, dhe tani Europa kërkon që t'ia kthejnë parat pavarësisht se s'ka hyrë akoma askush në burg për këtë punë. Është provuar që janë vjedhur parat. A mund vazhdohet përpara kështu? Fermerët e kanë vendin shesh për të mbrojtur prodhimin e tyre, se kjo qeveri nuk ua garanton dot punën, nuk i subvencionon, nuk i lët konkurrojnë. Përkundrazi, ja u mbyt prodhimin. Shqiptarët që blejnë më shtrenjtë produktet e kanë vendin shesh të mbrojnë interesat e tyre. Pra kjo në thelb nuk është protesta e PD-s për të treguar Moskujt. Ne morëm 500.000 vota në rrethim me liderin e opozitës sot në të arrestuar në arrest shtëpie pavarësisht se kemi pa akuzë dhe pa një dënim penal. Pra nuk po dalim për militantizëm apolitik. Çdo shqiptar ndjen brenda familjes tij se kush është shqetësimi real dhe atë shqetësim duhet ta manifestojnë shesh. Asnjë centimetër i bulevardit s'duhet të jetë bosh. Është kjo forcë, kjo energji e qytetarëve shqiptar, e cila i transmetohet opozitës për të ndjekur agjendën politike që ta çojë Shqipërinë drejt qeverisë teknike. Unë mendoj kjo është zgjidhja. Pastaj të kemi një palë zgjidhje normale, të fitojë më i miri. Ai që e meriton, le të fitoj, po t'jen ndërsh me zhjithë. Eko, Lisandrës, nga formati protestës, dihet diçka? Zoti Berisha do tjetë
prezent nëpërmjet një video mesazhi, çfarë do ndodh? Do të ketë folës, do të ketë. Unë mendoj që duhet të ketë folës se pse po dalin. Kjo është një protestë qytetare. Okej. Do flasin qytetarët, do bëjnë prezent shqetësimet e qytetarëve, shqetësimet reale të shqiptarëve. Jemi kombi që u shpopullua, është e vërtetuar kjo gjë. Në 2013-ën kur Partia Demokratike dorëzoi pushtetin, kishte 52.000 nxënës që ishin maturantë. Në vitin 2024 janë 28.000 maturantë nxënës. Kuptojeni vetë çka ka ndodhur këtu më? Luftë kishte, krizë epidemike të madhe, kolera nuk ran këtë vend. Çfarë ndodhi? Pse ikën njerëzit? U pa mundësi jetën. Shpopullimi është dramë. Po plakemi si shoqëri. Ecëm mbrapa në raport me përafrimin e ligjeve me Bashkimin Evropian. Ecëm mbrapa në raport me standardet. Ndërtojmë rrugë 21 kilometra në fushë. 480 milion euro, është e pa konceptueshme kjo. Jemi më shtrenjt se Zvicra që është vend alpin. Ja kemi te i kaluar, këtu është ka arritur kulmin, shkatrimi, rënimi i shtetit ligjor. Prandaj, kush del nesër në protest në ora 8 për ballë kryeministrisë, del për Shqipërinë, del për familjen, del për vlerat e shtetit shqiptar dhe sigurisht për vlerat e demokracisë. Unë mendoj që protesta është mekanizëm politik që jep forcë opozitës të moment, me cilën opozita shkoj dhe të përballet nesër me qeverinë. Nuk besoj tek metodat mesjetare të parit kryeministrisë si një kala që duhet pushtuar me katapulta me ushtar, jo. Kryeministria është e shqiptarëve, atë do ta zbrazin nga të korruptuarit shqiptarët. Ky është momenti që njerëzit qytetarë, veçanti Rinia, shumë e rëndësishme që Rinia të marr pjesë. Është vendi ynë. Duhet ta duam vendin tonë. Do ta duam jo vetëm kur luan kombëtarja, kur nxjerrin një kampion, kur nxjerrin një ekselent në botë, po do ta duam edhe përditshmërinë tonë, edhe standardet tona, edhe mirëqenien e popullit ton, edhe ilaçet mos hyn më të skaduara në këtë vend, edhe qytetarët të mos trajtohen dyert e institucioneve si vegla për të zgrapur nga makuteria e korrupsionit. Duhet ndalur kjo kulturë, është kulturë e tmerrshme. Kush hyn në punë shtet, shikon mekanizmin si të vjedhë të tjerët. Po kë vjedh? Komshit e vet, familjarët e tij, prish standardin ligjor, prish standardin demokratik të vendit për të përfituar dikush. Po si mund punoj gjithë populli për një kasë njerëzish të korruptuar? Shikoni ç'bën, bën një tunel. Unë nuk jam kundër rrugëve. Parimisht jam pro çdo investim, i duaj investimet, sidomos në infrastrukturë. Bën një tunel shumë të shtrenjtë për të shkurtuar 6 nga 24 minuta, 30 minuta që bëj rruga, në 6 minuta bëhet sot rruga. Çfarë lidh kjo rrugë? Vilat dhe hotelet e korrupsionit ndërtuara me paratë e korrupsionit, shpeshherë me prona me mbivendosje që janë akoma në gjykatave dhe mburrën. Unë nuk kam parë dhe nuk besoj se do të shoh më kastë